Priti, burri e pa që nuk po vija në shtëpi, edhe ç'të bënte, filloi të gatuaj vetë. Kisha shkuar në palestër se kur kam kohë që nuk punoje, tek puna shkoj në palestër, edhe që kështu ky priti nuk duroi dot më, filloi të gatuaj vetë, edhe di të gatuaj vetëm gjërat e tija, që kështu na bëri ful për sot. Siç e shikoni është gati konservë, vetëm që duhet që të zihet pak me ujë dhe i hedh brenda çfarë të duash. Nga këto erzat neve i hedhim vetëm pak piper, një çikrip edhe vaj ulliri, sa më shumë aq më mirë. Hajta ndihmoj edhe unë tani si nuse mirë që jam, që të mos thoj pastaj që ja. Po haca speca që janë shumë të mirë, nuk janë djegës, janë okay. Edhe pastaj ja qep do domate, nuk do neve hamë. Edhe mosoni që si hani këto për mëngjes, se këto hahen në Angli për mëngjes o njerëz të dashur dhe të bukur. Po të shikoni një mëngjes anglez si ka të gjitha, ka fasulet, ka vezën, ka qep, nëse doni të shtoni çfarë do që të ndaja kanë në mëngjesin të rëndë, si të shikoni. Neve tani e kemi egjiptian këtu, kemi anglez, kemi shqiptar, kemi nga të gjitha, siç mund të shikoni, po kombinimet kur nuk të bëjnë dëm, mirë të bëjnë. Edhe ky është mëngjesi për jon për sot. Kaloni